Jemi rikthyer tash prap në studio pastores për fituesit e MTV EMEI, bashkë me mu i kam dy persona, është Suzuki, Suzuki mirë se na erdhe. Qysh je, vëlla, je mirë? Mirë, vëlla. Për ty është hera e dytë. E dytë, po. Hera e dytë në WhatsApp, hera e parë bashkë me mu, kështu. Po, hera e parë. Edhe hera e dytë kështu komplet. Forever. Forever. Edhe bashkë për herë të parë. Na serë. Unë e dytë herë pas, atëherë jam kon kanë tjetër. Atëherë e kon. Konsiderohet edhe këtu këtu mund. A këtu, po bashkë te treleçi jam. Bashkë këtu mund janë. Çto a mirë, po të parën herë kur ka qenë këtu, s'ka lu bashkë. E çu shpëndihesh në vendin e trileçës, a po ndihesh pak si rrezikum ajo? Si çumësht. Apo ndihesh i rrezikum? Jo, se këshir unë, këshir na është top. Mirë. Ke përcjell tash. Po po, çfarë? Vetë vend në kanë. Një herë diget njëri, por herën në dy do. Ke katër vende tash, s'ka guxim mund vendin e njëjtë. Se këtu shifet situata më mirë. Çfarë është pika strategjike? Ai nuk e di që jam shej njëri se ti. Kur e kundi. Si zot. Ej, keni ardhur me shkollën e budallëve? Po. Mas 7 vjetëve vjen epizodi i sot. Po. E 7 është. E 7. A çdo vit kanë një? Në fakt prej 2007 në 8 në Granis deri në 2012 janë kanë 5 epizoda, pushim 7 vjet i na plak tash na te po 7 ne kena bë. Çysh ndi? 6 ne kena bë. 6 ne kena bë. I na te. Tash nuk e di cila epizoda është. 6 ne kena bë. 6 ne kena publiku. Po, po, po. Tash ne do punon për 7. Ne do punon për 7, po. E tash sa shpesh keni me sjell shkollën e budallëve? Realisht ne kina qef sa ma shumë me siel, me mbo, kur kina bo atë herë, i na kanë shumë matë lirë edhe kina bo ma shpesh. Kini tash, si cili, në fakt e kanë primare një pun tjetër, si cili prej ekipës, edhe pse i na këthi shumica dhe mungojnë realisht, ka shumica që mungojnë edhe, po du të me vazhdu, shta që është gati teksti në përfundim edhe janë isa me gjërimet, besoj që të dale për një. Ku është dallimi? 13 vjet. 13 vjet. Je, 13 vjet. Aha, 13 vjet. Po lui, po lui. Hey, ku është dallimi ndes shkollës të budallëve edhe shkollës normale? Shkolla e budallëve ne që e bëjnë është pak më e thjeshtë, ato tjerat, ai ke po çka bëjnë me bankë i fugin asimtarit. Po çka keni dashur me kallëzu publikut në shkollën e budallëve? Jo, çka mund të bëjmë publikun? Në fakt, realisht shkolla e budallëve janë marr disa pjesë të sekuencat që kanë ndodhur vetëm në klasë. Okej. Edhe ne vetë i kemi bë. Për atë tekstet që i kemi bë, janë kanë diçka që kanë ndodhur për diçka. Kanë ndodhur për më. Do të jenë zgjale vërtet. Vërtet. Ku e kemi atë kolegun e ju, ça? Një koleg gumën atë frinë atë se më ka plas. Kjerëta? Po. Gjithçka e mora. Smet e marr pas në shkollë. A është dimër ta je i sigurt? Ka edhe për dimër edhe për verë këtu. Ka pas marrë edhe Alaudini këtu. Ka pas. Pse sa ai çaj jo sando? Po e di. Nuk e di. Parki edhe. Ku është ai? Regjia po më thotë çka. Në pse s'po hen vera? Allah. Ti ku mble speca Tajvar në shkollë ti ku mlo logjish në shkollën e misionit. Nuk e di ku je. A pas në shkollë ki speca Taj në mision a majt. A pas ka ndrej gumë. Po po. Po si është bënë edhe sa e ka nisë. Ai jemi. Si ne. Ai jemi. Si Allah ai jemi. A do të këto kanë? Po po hardë më. Çao po. Ai jemi. Çao vonove me burr. Ha. Çao. Telefon është në takje. Po. Kan. Ja më po ta shkoa e varrit e gjyshën sem ja ku mble do speca. Në shkollë ja ku mlon si dikë ku janë në thiri. Se ka ditë që janë në mision, por çka. E shkoçë elektron. Po po e shkyrë. Letra, shko që të afet. Shkyrë. Hej, Djan. Me këta kem të fujtë për shkollën e budallëve. Po. Cili jo budallat e jo? Une. Ja. Po shijet. Unë jam majtë. Unë jam ma budalla. Dorën të apë qëtu. A marë dorën? Së gjurë, pëse? Pëse së gjurë? Se nga ka silë në Prishtinë një orë. Hajde ne me kallëzun xharin çan dorë. Çan dorë. Ina nis lavë. Çera Adelin, vesh ti kallëz Adelin asnjë herë. Fola me Alaud. Për me ardhur në emision tonë, edhe ja çova lokacionin e Klan Kosovës. Në rregull, shumë e thjeshtë, më thonë se përmes Google Maps, po, direkt te dera të bjen. A, domethënë ke kryti atë pjesën e vet. Edhe më thonë veç kur e gjeta vetin fake. Në pej, aty tu pikatë. Edhe se ka ndodhur kjo. Se kina tregoj, ke gjatë shmajt përpara, por masa dapo. E kush tregoj ke Suzuku? Po unë u dy kemi gras, as ne kishë ata, ke thë ke hetë gjatë. Kur jon. Ke ja bën lema mund të ket navigacion, unë u çetave. Okej, edhe unë jam shtri atë, mas po ri, po shkruan thon hajde se kina mrim pej.
Bëshë të patollin kafe të bi. Së gjukë pëse që anë bëbe? Po, si jam kanë asë njerë peje, thashtë të afizet të afak peje. Ashtë të. Ja, realisht një me këna hupu dhe një gjithësore që ashtë të, ose dhe më ka asë të mërënë. Skalli. E të më prapëm në kukën ojërë. Se ne, i këna pëshu kështu, mëllë, i këna pëshu me rukë, Prishtinës për e. A ditë mas emisionin e shkum, parkum kjerin të stadionin dhe shkum e pi kafe të kafe të vogle, dhe tash kana tjetër shkum, ati pi rrugës, ledzote e Fadil Vokri. Edhe kje shetët, i, që Fadil Vokri, qëtu o studio e gjejt, ato? Një pas ka përdi ta kësë gjukës. Një të kilometrë, la. A kuptan se me vetur prej aty, kena ardhë në emision. Edhe, unë në desh me shku njerë të Fadil Vokri edhe më u gjejt. Qate, Fadil Vokri, 30 km, ka që e klenë Kosovë? Ka linë Suzuk i pja ditë. Suzuk, në herën e fundit nuk im kanë në emision, kër kena full për Suzukin. Ka të ka orë dhe emri Suzuk o bu? Ma ka parashka dhe kjo pjetë. Këta ka vetë, po në pëtë vetë, dashë në petë. Po një të përgjit që dhe... Po një dhe, ama për një të përgjit që dhe... Kërë bëshme shkollën e Budalve, epizodet e tretë, unë i thash këti du të me ta do një farroli, se unë foli me kë. Ki ishte pak sikur shkolla van, sikur, ki është sikur mafiash. Ka njani është femnash, femnat i do shumë, njani është asimtar. Ki sikur nuk ishë një rol, edhe unë i thash, hajtë dishka me hangër shumë. Edhe nuk ka konë qëllimi me bo së gjukin ki. Po, kur kena shku me blej dishka material që me pas me hangër, për dirë sa nga te bo epizodën, patë së gjuk që ati brevla, edhe e burëm, së gjukin një varëm, qaf, edhe a konë një batu të këtina, kër i thot asimtari, o së gjuk, apo thot së gjuki, i thot, jo, ti apo thot së gjuki, edhe që ke fjallu bo pak si hit, edhe pja të rosë të gjukë o së gjukë. Ama ki zgudzon, kur shkon duqan, kur blen së gjukë, i të datim shtelma, be pash Allah i se hudës ngucën. A pëtirë në dhe njerës kështu tash në jetën e përdeshme së gjukë, a ne amërë të vërtet? Edhe ne amërë të vërtet, edhe së gjukë. Apo tash më kanë darë shumë së gjukë. Në pyti, a je i djekës ta ju? I shpijes, ja. Së gjukë Gjakove, më në kodukës. Shpihis del për jashtë. Prodhim vendohë. Shpihis. Hej, ngomri, po du me full pak për... Shkam tu të prejnka. Ja, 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 s'ka prejnka. Sëtë kena ardhë me full për shkollën e Budalëve, kena ardhë me full pak për kanalën e ju i YouTube që jeni shumë sukses shumë aty edhe shkollën e Budalëve keni publiku në kanal të ti. Pse të ti e ju të Alaudinë? Po, ati janë epizodat edhe ati ja kena njësë. Po, diqish si kur mene që Merkahion në channel tjetër, nëse vazhdojnë 7-8. Edhe kje ka channelin e vetë, edhe i vlajem që e ka bo e montajën e shkollës Budalëve. Kejt edhe e ka channelin e vetë, kështu që kjo është channel jam. Dhe thot, në channel të ti, qysh mujnë me gjithë krejt njerëzit me pa shkollën e Budalëve? E shkru në shkolla Budalëve, me gjerë, ma me shkru në. Të channeli asë në nëserë, por nuk ka lidhë, një vërtet, nëse shkru në shkollë Budalëve, dalë. Jo, ne do shta me përmen puna e subscribers, që me të abonjerës dhe të subscribe. Po, falivinejë, kështë me ka... Dhe me thonë, ati janë, sa ka subscribe, se ata... Goti se 20.000 të mri. 20.000. Alaudin ti i ki sa, përmi 50.000. Jo, jo. Ti diku, 25.000. 27.000, më srej. 27.000. A ne dhe që po, ka menu që 50.000. Nejse. I ki 25.000 subscribers edhe i aktiv nëmë të stopë më. Qysh, e keni përfundu studion e re, e keni investu në studion e re, hajde ka zonë e pak ma shumë. Lere, se që e studion më ka mytë krejt, dy ofë që me kom pësën e kom drejt që është duhet. Kom për studiot edhe live streamat se në kina bëhe, në mujtë më vetëse me i bëhe 27 live streamat, ne i kina bëhe vese 72. Në kuptan, edhe kështë që... Shumë. A ju keni mungu, ndashtaj është mirë, se i keni mungu pak publikët? Po, i kina mungu ama dhe... Jo, e di që ka puna, se kjo e ka shumë njën negative, kërësi e shumë aktiv, se njëse dhe arrove, është. Shumë e vërtejt. Një kohë gjatë, një kohë gjatë, epse nuk kohë kohë gjatë, e po, qatë që duhe njerëzve, në dy ofë, mësë me të pa, tre ofë, mësë me të pa, edhe njësë. E hupi interesim. Po, se përderi sa ti zbon, kur gjatë dikush tjetër që e nuri, bon dishka. A e të marvesh, edhe e ngrejnë krejt ka e nuri. E një ratë të tashë me studio? Po, po. Ju përreshë me studio, të ne, me e ditë më harë. Jeni djemë tri mirëne me YouTube dhe keni investu një pare ka gjatë madhe në studio. Dhe të të sa është feedbacku për YouTube-et? Së për vete sa fitan e për YouTube-et, veç kështë të sa njerëz jo këshyre. Jo, mirë. Menagjimin e YouTube-et se vanë, ke.
Para se vendre studion, hec ken kom, shte me kerhej. Do me thonë, ajte kuptu mua betin, apo? Ajnan, aha, kupton. Po, kupton. Në autobus, në stop reke kështu, pra ta u pas gjatë këtë me në autobus. Para se me nisë me YouTube, shumica më kanë thonë, s'ka sem, s'ka sem, se po bën YouTube, ku e di qka. Dyqysh ma ka një zemra që hec shumë mirë. Edhe, kur së këm gu, në i kanë që i thoi ke, më zbë YouTube, më zbë YouTube, gjithë këm bo, dhe pse, në fillim kërja pa ta nisë, ta më rëdhëm se pa cigare, së më hecë, të me thonë, e më shumë. Cigare e dëmë të shëndetë. Ka. Cigare e dëmë të shëndetë. Po dras ka në këtë, nuk ka në cigare. Dras është. Sa seriose. Në fillim, të nditën a, 7. Qa 7? Cigare. Aha, falem për YouTube. Po, për YouTube jam të bërë. Në fillim, për 24 orë, i mërësha 1000 klikime edhe diqishe, disa keq. 1000 klikime, 24 orë, shumë pak, edhe i nisha shumë fjonë negative. A, që ka e të bërë, bak, kim filma, që ka e të bërë, që ka e të bërë, që ka e në këtë sejnë e pali dhe këtë. Ama, ko di, diqishe, zotin ma dha një motiv, që të heqë sunal, që veç bëjshë, edhe ta është kina orë. Êshtë interesant se e përmeni në fillim. Në fillim mukru më tako ishin, qka të bua laudinja, edhe, ajdi qka është ideja. Unë mene që gjdo loj ideje që ta kapish, nëse ki sukses në fund, këtë ka me thonë halal të kuftë për qka i të qka bonë, apë edhe. Anë edhe kundër ta, nëse njëtën ideje nuk dështon, njëtët njerës ka me thonë, qka me nojë t'jakin e mërime që ato sejnë, edhe. Që që prej du t'ma akatë pak me nukës për para. Me epizodin e ri që i keni publikuar, falne, të shkollës së budalve, që shka në reagu fansat e juja, është të marë parasysh që i keni pushu këtë gjagjat? Alkave ta një avë me lanë live streamin, pak janë njëse mu hupë njerëzit se 7 vjetë është shumë. Une jam i zërprizumë që është e mundshme, mas 7 vjetëve e bëjna 100.000 klikime, qëto e kanë mëni dishka. Kështu që është shumë sukses i madhë për neve, me vetë faktin që në kanë pranu. Kanë dalë 100.000 klikime. Se një ma i qëzishme, me i shko, se e kina nxerë epizodin, edhe s'kan shku 2 orë u ka mu shlajja këtë me njerës, kanë orë me bo foto, se në... Shumë ka pas... Shkina mujtë me dalë, para me në qështu u ka. Nuk e kina pritë, seriose, 7 vjetë. Michael Jackson ishe 7 vjetë ka dekë, nësa te përmejnë më kërkusha, kupta? Po. Jo, si pa 7 vjetë pa pa. Që që do me thonë, është krashti për neve, majsi mas 7 vjetë dhe hala i din, edhe pse ne kina ndryshu shumë. Që kja është, a kam pak... Jini pjek ma shumë. Jina pjek, po për publikën është e keqe, nëse shojnë 5-shin edhe 6-shin, shumë diferencë e madhe. Qërda kështë të thonë, ka gjithë shmëria, dhe në që është ndryshime mes... Po, për afështë të një 40 kilë plus i kam përshimë. Ta shmërë me sezon 2 pibjen. Po, 40 plus edhe atër i në konë ma budoll që i në pak më të me të shumë. A, ja ka njësë mu, mirë ato ardhë në vejti. Ato ardhë. Me thonë, fillin e kështë pak dhe. Statusa në Facebook-un për gati, jo? Unë e poezi. Lindi djeli, përëndoj hana, hikë së gjukë se... Së gjukë të që Ha? Unë vetëm vjeshë. Vjeshë ati ka që. Që thuj një që shpejt? Kimi ula. Që në kamë, ma. Pa ta bëmë. Që në kamë, të me kryrë. E kësha. Dhe shpa të rejtë. Tjere, prajde, hajde, këtë të shme dojtë. Ta më të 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 Ma e gu më ndorë, valaj, disa koreografi. Ajde që t'je bën atje, ne kësi. Ma ti ma e gu më ndorë, valaj. Ama dhim shme rajnë. Si gjë kësë, që hypë që të vloja. Ati ne t'hype, ama gu më ndorë në ta ma e. Shumë, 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 Po, e ka duhet më këti? Melodin e ki që ku ki kronin vloja. Ama kronin, duhet me kamerë më kondatë. Katë shka. Mirë dita. Mërë dita. Mirë dita, po. Ja na erdi vitiri, shkërqen deri me stoli, plot me lodra unë garkuan të rë yjet lakëruan. Këtë ka fitë në i shlakë, të kam dira. Falem dhe rëtë. A ke mirë? Super, ke Allah. Dështu një vetë, dështu. Qa, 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 bëtyria, ka vakt edhe pak. Jo, se ka vakt më të njeri edhe pak. Bërë një peshe. Pas që. I lumët edhe gjishtat. I lumët. Bravo, Adilim, falim njeri ty se... E mirë, vjesha. Shumë. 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 E tash, a mësh me më tregu që është ja ki këthy të Alaudinet e që ju në e pranka jo? Po, që flok të këmë e këqek. E, me, o zët, e normal, e që ka ka ndohet? Po, kur që, vlej vetë është sa kur ki lotë, ti metra, edhe me atë, edhe me naserin, e banëm një plan që ishmi bo prank. Mështë të shpiroj që se, aj, ka hinë në akademi
policisë edhe dhe do të rika me të kapë me mashtu, edhe ajma ka bërë krejtë. Po, edhe i si e kapi, sa i 90% e sosi punën dhe i këtina, se e kapi edhe mo ki me të kështu. Ishte, sigurisht, për të e bo një lojt tje shumë, këtë duke pa lidhe është lojt, dhe shajnë dizajnë ndërësanta, që e loj, luje të, veç luje, edhe kore e po vetin qështu. Edhe mos e vetëm këtë pjesën, i e bo në zero, edhe mos e ki u desht me i bo komplet. Edhe hinkëm ne, e lanë mash. Jo, shumë u ka nervozu. Shumë nervozu. U veç të kratë dhe diçka. Kur gjo nuk ka nervozu, ati shka shifët një YouTube. Ta këshqip, po, shka ka ndodhë mes ju kanal ka një. Se, ajdi ki kërëtë ka një me, të dush me nervozu, është në favor toni, par favori. Ama, vëz një shka. Me shlak, më shofë sa dush. Një me truju, një me truju. Kur kena bu prinkun me tri lejtë që këtina këtu, atje pasi që ka përfundu e misioni, ka thonë e shek ka me t'i prej flokt. Edhe e di e kom një vetë me veshtimi. Po s'ma ka marrë mendja që ka me bu për një menë që atë sajnë. Kure kom pa vlogun një YouTube, ku më thonë, okej, që shumë di vetë, ti u punë shumë nervoz. Qira pi këti e prej që aki kur gjojt, jam nervozu me këtë. Vlave te, mas te që, këtë ajo, du më thonë, bërthoma e këti sejnit, u konë në shpi me vlave te. Po. Një tre mura e këmë zdrukës. Edhe në atë moment, kër ja preke flokët, kështë sytë më shelta, unë jam isha flokë kështu që mësë të lëndoje, pak e di. Kështu që unë jam kënë majtës i flokëve, në atë prankë. Kje, edhe, s'ka lidhe, ja këthej di që. Si gjuk, e ti vishpak, a u mendove 2-3 hepë për para se mi ja prej flokët? Ja, hiqë. A thea që kam i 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 E se ka problem. Ta shke vëtëf ka me mendu dhe të herë për me ta bërë në prank. Dhe të jeni të shkë. I kam kryo në së dete. Dhe me thoni... Kemi dhe kështë të në? Në së dhe? Në dhe pikë nëjë, në? Ja, në të janë pjesë stafit. Kështë që i qohën të dritë andej. Një përshëndes në stafit. Dhe të të sa shpesh bërë një prank ka njën i tjetë e tjetë? Ama e di qohën, se të bashkë për të me shpiku që të punën me prank. Si zakonisht ku tje bojmë me kryo loshtë, si hajde, hajde, ka në thire. Ja, ja. Desa sa që. Valla, jam të këtu të vjetë. Me i pa ju ullës këto kur hecin, këtë kështu bëjmë. Go. Në shprejsin për dikomës po venë. Audienca lip shumë me pas prejnka, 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 ama nuk muj me bo në vazhdimisht prejnka, aski nuk muj me bo vazhdimisht prejnka, se për deri sa sot e hanë një prejnk, nesër, me thonë që edhe nesër e hatë një tim prejnka. Se dhe të vetë janë gatshëm, non stop prejnë. A ti sa më pronë kam të qëtu mu. Unë për veti që kom dishme ja bërë Gaudinit, nuk kam të qëtu. A prejnki... Se e ka kuptu. Se nuk është edhe prejnki, nuk është i lejt. Prejnki që mu ka dhim, mas që mu ti që mu që më ka dështu, nuk ka dështu, po kështë edhe tash. Unë morën vesh me këto edhe kina shku diko 50 euro, kina bo fotokopje, fëtërën teme, prejnë të kom bohe, një 200 flejt am do këtë. Morën vesh me bëbën e këtina, thash, apo mle me hi kë të dhoma e së gjukit është tja bëjt dhoma kitë me fëtyrat e mija. Okej, mla, kum hipa të e kum regullu krejt një, tre orë. E këtë kamerën këtë. Tre orë të u munu, se kjo ishte, se kjo një kërë edhe refer është, ishte në loj të referu në këna hi e këna ndrejsh krejt. Refer të futbol. Edhe... Jo, i gazuza, në loj që futbol. Refer ki e basketbolit, ki shambolit. Po, për futbol dhe me të. Po, profesionale. Kena me full për futbol, për refer. Kaldëna që të fore që? E regulova krej, do më thonë, total dhomën, ketë me fëtyrën teme. Bona, e kom blanë në qizimin aty tur. Me në qizu, vjenë kje... Jo, vjenë kje, one shtrit aty. Jam lu me të shtrati këtina e presë. Ki vjenë këtu habitet, edhe ketë... Vazhdojnë prej, ki ketë botë, kur e marë kamerën, nuk ka në qizu kamerën. Vallaj, vës ka në qizu. Naaa... Pas qa zotin, pa. Aju gëzush. O, sa gjerë. Valla, bila, pa. E që ndë jam po shumë nervos. Je bo ti nervos. Po se ka pritën kush është në krevet, a kuptën? Kuj është kaj kështu të në kur, Laudini. A kuptën se njeri më shumë i... A, po në më nërës ka pritë edhe shka. A kuptën? Qysh në... Sa për të shkojnë qikat? Shumë. Shumë. Edhe është një rast. Mote se shpit dhe hajqë tekst. Edhe një rast është ka nërë një tre... Avokat. Tre fejmë rakanat. Qënë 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 qënë? Se kanë mundo këtë dishti. Ka nërë një tre fejmë. Edhe thojnë, i thojnë, në nësteme që pa bo foto me së gjukin ne nuk dalë. Nuk shkojnë. Lajgjë, nësë të vinjë. Po, unë isha me gruje, shpesh. Je i martu ma, po? Po, i martu ma. Apo po të kryanë i bajës. Dhe me thonë, masak se shto. Edhe, mëse shoqe kishte dalë, edhe... Kima i lirë.
S'ka me bë foto. Në po më tonë se... Ta s'ka me bë. A në tonë? Ti pas ka ndalu foto ta. Po, mi ka ndalu foto. Vetë në qizim ki drejtë, me video e këtë. Ani mirë, edhe në qizim bënë. E këto, që kënë dhe qika, a të buoni problem, a kome të bu problem që erdhen atë qika? Ja, se nuk qika. Sigur të ndohën ta, hajtë. Vori, a gati, 55, po, të vori 55 kismet, a të pëlqen vori 55? Gjane gati, dhe 3 metre bollësh. Dhe 3 metre. Ja, se në... A të bëni me... A ki problem, se këta dytë nuk jenë... Unë jam i martu, në kam fëmi, o vla. Seriozisht do? O, ty be. E ti, a përki probleme? Ti, a ki problem? Se bëtë qikën e kam qëtë në kam jetë. Unë, a kam problem, jo. Kam shumë të kuptush me grynë edhe... Ty, nuk janë asë foto asë në qizima? Mu më letu dhjetë, ba. Se unë mina dhe me fotografi, unë kam kontakt me njerës non-stop që të të dhjetë. Fotografi, ke. Po, ki fotografi, i fotografon me për qita të cula. Mos e se bërë. Shkoja dhe njën, ej. Gjëto. Një tabut për dy veta. Pasha qikën s'kam gruje. Ti s'ki e i martum, s'ki... Pas e t'ikton kja ma i gzumi për kejtëve. Pasha qikën s'kam gruje. Dhe me thonë qika për kaka dorë. Pi balë. Pi lelejke. Jo, për mos jam i martum, se sam i feju martë s'kur zho. Pas e t'ikton, as e vrejnë, për shemë, ki ma i gzumi. A je single, a ki femëna jo? Single, ja. Edhe burën e tretë bërë e gotë që. Burën e tretë bërë e gotë që. Ej, veçenit një matë madhe se kipa ka është maj madhe. Si kalli. Si kalli. Dhe të të edhe pëse... Jo, për me, unë është jam shusim e jam edhe ratë, jo. Edhe pëse një youtuberë, dhe të të keni paka shumë pësi probleme, dhe të fëmë. Pe i fanë sa vetë është. Pa. Ti? Ti ke po. Në pas probleme. Ani, të si s'pallidhje. Në pas probleme, shkonë në nejme me një darësëm që shto edhe i afrot një gruja, afrot në primelke. Edhe, thot, ej, thot, e kum pa djallin ta një YouTube e shumë i mirë, ide i bukur, ku e di shka, thot, a ma e për qikën te ime? Po. Thot, nejme, thot, pëse di rejnë jo, qika li për djallin, jo djallin për qikën. Mu, më interesant që jam ka reagime që ka atë njerëzve, kja kanë me një vorim. E di ku ma atë vorim, e di kështo. E që ndronë njerëzit? Edhe i ka atë njoni nga të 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 të. Në të që neve një jafërt, edhe shku me fërën gjenazën. Falëm edhe tash, ati ketë pleqë se maj gjenazën me qute vore, tash e ta maj në pak, se maj i rjetë, maj i posarë. Ebe, e më ku marë tash në tabutin e kam të edhe, po hejtëmi, e shok një fmi ka shime i bërtet, alo dyr, alo dyr. Masnej, masnej, iku. A me një foto, pa zotin. E nxerë telefonin, ta telefonin shumë tabutin kra. Seriozisht, live ba. A një dhe sa, tre vetë anë fotografia. Dhe një të i dukëshë. Ej, që s'kejshë, që s'kejshë. Tre vetë anë kështë. A më së gjukë e përmali që është edhe refer. Ej, një me, po, refer, në qëfar sport t'i e? Në futbol. Futbol. Në cilin ligë? Ligën e tretë, jam momentalisht. Ligën e tretë, po. Edhe atë marrë në seriozisht prej dartë. O të bënë pip, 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 pip. Të shku në po ta loj, të shme shku e në një vend. Edhe lyke ekipa e Kumanovës me ekipën e Shkupit. Okej. Po lojten, ato, në fakt, ato të Kumanovës më njëfshin kejtë. Gjerë në ushat, shumë. Edhe... Edhe që është edhe banëm foto, mas lojes banëm foto. E di bujë kamer më interesant. A beson që publika, kitë bërtasit, su... Kërë kështë e kështë fëtballin? Kitë ka së gjuki? Ka shkën së gjuki? 4.000 vejtë ka së gjuki. Beso su gjuki. A kine qenë njën kërë kërë e filmë pëllojnë, po a... Ka pasë. Unë është njërë jam gëllë dhe më nuk shkoj. Do të mi bonaj prank të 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 Dullën lojtartë edhe ki i fundi. Këtë qef njeri, anë të më këshirë shokë. Ngonë prej kabinës me dalë ative, që kur ti kanë shqitë koma. A ka nevoj prangë një, bëhajtë? A believe I can fly. Edhe dogë, ne sa me kapë shqitë. Pre emocioneve që i ka pasë shqitë. A në dhe se pejtë zimë. Pa ma, s'ka mos kamera kështë që kumë shtërbe. Për fatimi. Unë edhe 4.000 vetëve që kina po, kur kështë qëtër. A i kini konë të inëgjizua jo? Ja. E, pëse kini inëgjizua. Hej, përdu me full pak për fotografin me këto, ma se i prekom pak të gjitha temat. A, më lejona, falmë. Po, shioj, dhe me thonë, që së në të mundu, se kina të qelat. A më fati procedurën me ka qelë. Po, kryt procedurëa. Për fotografin, përdu me full pak rrëth fotografëve.
në Maqedoni, mase ti veç atje jeton në Shkup. So është e vështirë me funksionu si fotograf atje, edhe plus i shqiptar. Po, unë mund me folë ma shumë për vete, që 8 vjetë jam aktiv, edhe fotografoj shumë. Non-stop fotografoj, me qatim kone verës. Fillim kërë akum njësë nuk ka kanë sikur qëllim me fotografu qifte. Unë nuk fotografoj në darsëm, e marë qifte në edhe fotografoj jashtë ditës darsëmës. Ama fillimet e mija kum fotografu ma shumë modele, kina pas marveshje me disa revista të Shkupit. Modele të vesh atë desh? I të ma lidhë të modele, në faktu me vete. Je, vesh, vesh, me jakën e blebë, vesh dinit. E tash apo bashkë të në fotografu modele a jotë? Po muj me fotografu në edhe fotografu. A, mune është në e? Mas nesër kam me fotografu, vajza. Edhe... E ka pas. Oke. E, ti përvej, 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 A i të më filmu abejnë dhe fjolla Morina, po. E këmë fotografu dhe fjolla, fotografu dhe... Ata vesh, definitivisht edhe për mërosi. Edhe Mamut Feratën e këmë fotografu një, ama kërë ja pash flok, të edhe që i ka kështu? Të ishin piramida, edhe? Illuminatisht. Mamut Feratën. Flok, shtu, shtu, e. Edhe përshat asë du me fotografu atë. Ej, të ishta me kalu seriosisht për punën të e mërë. Se kjo është në punë serios, unë primare e kam fotografin. Qështë ka e pojnë? Qështë ka e pojnë? Qështë ka e pojnë? Qështë ka e pojnë? E, qajo? Ti ma spari e fotograf. Okej. Edhe ma ndihë mirësh me këtu sanë në të tjera. A beson që ne videoklipe kena bo shpulla është, një videoklip shpulla, një shpulla, dy shpulla, tre, ato nuk janë mo në internet, ato janë bo 2006. Dhe beson, shumë ma për para kena marrë me humor. Shkolla Budalë kur ka dalë, nuk jam marrë me fotografi. Kur ka dalë që atë 2-3, që 8 vjetë e fundit, une jam me fotograf. Me fotograf. A Photoshopin e përdoj që 13 vjetë. Kështu që në Photoshop ti mui me të bo mu dukë sikur Jennifer Lopezi. A ki bodhë? Paj. Dua Lipa! Okej. Ajt, mi. Si dua. Edhe unë paintin e përdoj. Ti paintin. 13 vjetë. Ki të tris lunë, hala. Të tris në pa që. Në vodën. Shumë shkrujone. Vjesha. Si prej vjesha. Qeve, njeri vjesha. Njeri vjesha. Kështë shumë i knushëm. Shumë i knushëm. Djem, për krejt atat që presin mjë po në YouTube pas vlogot që i keni publiku sot, kur keni publiku vlogon e radhës? Edhe a keni me hi prap live, edhe kur heni live, kur keni me fillu me bona i kauz, me mbledh pare për të varfri që shkeni bu shpesh? Shire, minë që dole, bashkë të dole, shta me dole. Problemi ose kërë përmarë në erë ka në iniciativë me botë diqka që shë mu me mledhë parëm ja quna i kujna, publiku jonë janë ka në erë pa kuptu shumë këtë sen. Se të e dipunë në YouTube-it, kërë të vinë parët, nuk mund është mi marë me njëherë, dush me pritë një mujë, të anë i mi marë, me t'ilë shumë banke, kuj diqka. Ndodhë rasti që për 3-4 ditë mledhën dështa parët. Edhe ato prejse mas 3-4 ditëve me nëzirë, mi njerën e videon që i ku marë ato pari, i ku më qute, ku du të mi qu. E kure shohin që zdel videoja, ta një njësin para gjikojnë, i ki marë parët për veti, që ka përbën kështu. Bile bashkë rastin e fundit, më kanë lodhë shumë, seriosisht. Shumë psikisht më kanë lodhë, se u ka bo fjallë për një shumë të madhët pareve, edhe nuk ku mujtë me njerë mi marë parët, se edhe shtetis tjep, mi njerë shumë pare kërë ka. Edhe shumë kanë paradjiku i ki marë për veti, si ki quë, kuaj diqka, jam lodhë shumë, për ato po du mu pregadit edhe pak që me përbalu këtë kauzën që po thu ti, se kjo kauzën është edhe për mu. Se kur nuk mund është me i knatë shkejt. Nëse nuk banë kësi iniciativa, thujnë që zbonë, që banë veçaj gare. Dhe e bëjsh iniciativën, e ku i qënë i paret. Shko një qënë paret, thëtë pse banë për kamera. Dhe me thonë, asë një nuk delë ti i mirë me kërkanë. Sikur puna e dilë, dilë ja dilë, për nuk i ngroë ketë njëtë në kohë, a kuptanë. Kështu që ti qka dushë punë, në erë kanë me folë, a beson që edhe të puna e shkollës Budallëve, pra në mushë që qëtë fjallë, pëse keni ndryshu, qka të bajnë? Qka të bajnë? Si, i po 24 vjetë. A e di farë komenti këna po absurdhe. Kam e nejtë 20 vjetë. Para me ndoë, do me thonë, videoklipet ma përpara, kualiteti ma i dopt është shumë normali, apo komenti vend thotë shumë ma shumë ka pëlqyjë kualiteti i dopt. Kure e ledova dhe këtë komenti, ta shqaqmo. Më falë që si jam të e bo me kualitet ma të mirë. Në do tonë, së një përshtatë të shkejtve, ama në erë është mirë me kapë qëllimin tanë edhe tjedi për shkajt e bo, edhe sigurisht njëna të folë për një pjesë të vogël. Pjesat dërmuse është apet ajo që ma shumë përkra, veçan ti kur bëhet fjallë për iniciativa për me ashpëtu jetën nështë adikujt, ose me dikujt mu po të jashtë si që me hangrë një ditë ma shumë, ajde. Në prapë mirë është që edhe mas këtë me komentët i që është zbonë më Noel, edhe jo mësunajnë. Definitivisht. Si pas menimit tem, njeri i sukses shumë është taj që se kanë ndëgju kërka. Nëse t'ja njësë me ngu njerëzit, asë njerë nuk i me dalë vetja. Për shemë,
nëse folna për fotografi, nëse ti vjen të më fotografute unë dhe më ka thonë unë çka më bë atë, nuk jam unë. Sigur ai rasti i atij Xhevatit. Ai në Xhevatin. Po, po. Ai me mjekrë dhe flokë të gjata. Takohet me një femër, ai femra i thotë Xhevati është. Hek e mjekrën, thotë se shumë si plakë. Ai hek mjekrën gjinoj, thotë ama çto flokë shurtoja ban se. Çot më i cëndroja pa pak me këmishë apo më ndonaj më i caj pikaçëm e vënë këtu. Pastaj thotë Xhevat, nuk hiqe si përpara diçka, du mundo. Edhe i ndahet. Po, kjo vetë ndryshon mas në ndahet. Edhe ne, nëse ngojna njerëz që kena më ndryshu shumë edhe mas në skanë dash se thotë i ndryshën i bo. Do thon kam to një unë me fatë që e kilin një përsi. Falemnesh, edhe unë jam shumë me fatë që e njënës. Edhe kështë të thonë shka, e ka prej ardhen prej familjes Frashtu, e ke pak i ka do lidhe me Naimin, me Samirën. Burdaje, burdaje këm pas. Êshtë i inspirume edhe të një të nko, kam, dhe me thonë, lidhë shmëri. E ki ka halo vjerë shak në shpikura vetë. Ti më sunal me vjerë shak, më sunal, shatorë. Shumë vjeshatorë je. Në diam, kësha po dhe shaf me përfundu intervjistën edhe me një vjerë shumë. Po, a ki vjesht atjera? Jo, s'kam. Qëta e ka, që 80 vjetë, qatë 50 vjetë një vjetë? Si jam i pregatit. Edhe dhe në gjysë. Si jam pregatit. Oma, a ka të që kur të nxerësh dhe me thonë? Vjeshën. Vjeshën e radhës këta marrë me promovu. Kur të nxerë, vjenë e vjeshën, vje e promovoj. A ka mundësi? Kri. Djem falemderit shumë se regjia e në të më thonë që e u kryt, që e është u 4-4. I në aknas. Ok, regjia të dollë, busë. Fiks që gjusë ore. E di që i ta boba ja. Falemderit shumë që i një orë vë më përshë. Falem erdhët në mision, unë ju kërkoj faljet që e më ardhë në shkup edhe nuk ju kom thirë. Në kam e të hatër. Në kam e të hatër. Në kam e të hatër, jem shku në shkup. Ali që e kom thonë kufitarit pozit. Ha? Nëse e ven në i kush me emrin Enur, po mëse lemen. Ja, kira lanë foton tone. Instagram që i kështë qitë. Ska pas edhe ashtë më ardhë mua. Po, një me... Të një me me bejt një shkatë, ato femna që ka nalë të të... Që putin e pak u mristet, ju shë qëndrej... Ato gjia... Jo, jo, ato ishtë një shkatërin, po, dhe... Njona kez, zhukit njona kez... Hajde, hajde party! A, ndresh një vore edhe në Kosovë? Edhe një, po, të madhe, dhe sa të dush, ne t'kej se venë për mushtrinë. Po, po, bile, bile, bashkë në vore me mini kuper ka me higjeri. Hajde. Djem, falim dirit shumë. Falemderit që jeni ardhë. Shpresoj që kina më po prap. Po po, inshallah, mira më vorim këtu. Ço problem? Ti bëjmë bona e fotografi. Pse jo? Kisha pas që. Ka me e nuri këtu. Për shkë putë me publicitetit që ndërëmë neve, këthemi në pjesën e dytë emisionit, ku kina me përfundu emisionin e kongën fituese të duet.